Pse ty nuk të respekton kërkush? Pse ti, kur hyn në një dhomë ku ka njerëz, nuk vrehesh? Edhe pse ti tenton me ra n'sy, buzëqesh, po prap se prap kërkush s'merret me atë punë. Për dallim prej tjetrit që edhe pse nuk fol, krejt reagojnë kur ajo ose ajo hyn në dhomë. Kjo s'do të thotë që qaj person është ma i pasur se ti, ose ka pozitë në shoqni ma të mirë se ti, por është diçka shumë ma e thellë se kaq. Është besimi që ai person që e ka te vlera e vetes vet, pa pas nevojë me u konfirmu prej njerëzve. Edhe ky vetëvlerësim ndjehet nga tjerët. S'do të thotë që ata e diskutojnë për ty se ti je tu e vlerësu veten, por është diçka që ata e ndjejnë edhe e kuptojnë, prandaj edhe e vlerësojnë. Po qysh ndërtohet ky qëndrim ndaj vetes? Që ti mos me vlerësu veten. Kur dikush trajton keq, ti hesht, edhe e bind veten se kjo është normale, edhe mendon se ti nuk meriton ndryshe. I përdor krejt format me arsyetu sjelljen e tjetrit ndaj teje. Edhe në këtë formë je tu i thonë tjetrit që për mu lidhja me ty është shumë ma e rëndësishme se sa dinjiteti që e kam unë për veten teme. Ti atyne nuk ju thu këto me zo, por me veprimet e tua, edhe ata dëgjojnë fiks qashtu qysh ti je tu ju transmetu. Njerëzt s'janë tu dashtë me të dëmtu ose me të bo keq, veç janë tu komuniku me ty qashtu qysh ti po ju thu. Kështu që ndryshimi duhet mu bo te vetja jote, e jo tek tjerët.